Si sot para 22 vjetësh, Kukësi ishte i vërshuar me qindra e mirat shpërngulur nga Kosova. Në përpjekje për t'u ikur vrasjeve të kryera nga regjimi serb, qyteti verior i Shqipërisë ishte kthyer në vend shprese për qindra e mira gra, fëmijë të moshuar që ishin dëbuar nga forcat serbe. Tani, 2 dekada më pas, flasim sërish për Kukësin, por për një ngjarje krejtësisht tjetër. Shqipëria bëhet me aeroportin e dytë ndërkombëtar. Pas atij të rinasit, sot në aeroportin e Kukësit aterroi avioni i parë me udhëtar i ardhur nga Londra në Tiranë, që destinacion final kishte Kukësin. Në rinas udhëtarëve ju bashkua dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili në fjalimin e tij në qytetin verior tha se kjo është një ngjarje e madhe për tërë vendin. Nga qyteti, dikur i mbushur me refugjat kosovar, Rama nuk harroi ta përmend edhe ish presidentin Hashim Thaçi, për të cilin tha se i mungon shumë si një prej shqiptarëve të mëdhenj. Në aeroportin e Kukësit ka mbërritur avioni i parë me pasagjerë në një udhëtim nga Londra. I nisur nga Anglia, avioni i Air Albania bëri një ndalesë në Rinas, ku është bashkuar në bord edhe kryeministri Edi Rama. Disa minuta më vonë pas fluturimit në orën 15, avioni u ul për herë të parë në pistën e aeroportit Zajed Flatrat e Veriut në Kukës. Aty brenda, çdo i huaj, kushdo që do të vijë nga çdo anë e botës, pa pasur nevojë fare që të di historinë, mjafton që të bëj rrugën nga hyrja në check-in tek dalja e aeroportit dhe do ta kuptoj nga gjithçka do të shoh në përmure se ka ardhur në një tokë ku është shkruar një faqe e shenjtë e historisë shqiptarëve. Kryeministri Rama gjatë fjalës së tij shpjegoi se përse aeroporti do të mbajë emrin Zajed Flatrat e Veriut. Sipas tij, ky nuk është thjesht një aeroport i ri, por njëkohësisht edhe një vend kujtese dhe ndërtesa e këtij aeroporti është edhe tempull i kujtesës së kësaj toke, kësaj zone, por edhe shqiptarësh nga Prishtina në Tiranë dhe kudo, sepse sipas Ramës, në këtë zonë u ngrit edhe kampi më i madh i atyre që u shpërngulen nga shtëpitë më dhunë, viktima të spastrimit etnik dhe u dyndën drejt Shqipërisë. Dhe me këtë rast dua të ndaj me ju që më mungon shumë sot, dikush që unë e konsideroj një prej shqiptarëve më të mëdhenj. Dhe jam i bindur që historia të tillë ta konsideroj. Më mungon shumë dikush që është një prej shqiptarëve të mëdhenj, jo se është vllai im, po është vllai im sepse është një prej shqiptarëve të mëdhenj, Hashim Thaçi. Dhe prej këtu nuk e dija më ndjek, nuk e dija do të mund më ndjek, nuk e di, por do dëshiroja t'i çoja një përqafim dhe do dëshiroja t'i thosha se në muret e këtij aeroporti gjendet edhe një moment jashtëzakonshëm i historisë shqiptarëve, momenti kur Hashim Thaçi dhe Ibrahim Rugova, të ulur së bashku, i hapën rrugë procesit pakthim të çlirimit përfundimtar të Kosovës. Sipas autoriteteve, pista prej 2200 metrash ka përfunduar, ndërsa në zonën e parkimit është projektuar të qëndrojnë 3 avion njëkohësisht. Aeroporti ndërkombëtar i Kukësit është aeroporti i dytë civil në Shqipëri, pas atij të Rinasit. Aeroporti i Kukësit është konceptuar për udhëtime me çmime të ulta dhe do të operojë me çmime të tilla më të ulta se të gjitha aeroportet e tjera të rajonit.